Se gjithçka kishte marrë fund, se rrugët tona nuk do të kryqësoheshin. U largove pa u kthyer pas, duke menduar se koha do ta fshinte emrin tim nga zemra jote. Por unë e dija diçka brenda nesh ende jetonte, nuk ishte shuar, nuk ishte mbaruar. Kaluan ditë, muaj e stin, po ta vazhdoj të rotulloj si gjithmon. Por për mua, koha ndalon të sa herë që më kujtoj buzët qeshja jote. Çdo këngë që dëgjoja, më syllte pran kujtimet tona. Çdo shim më pikponte ne të kur ndëronim të ardhmën bashk, të çdo agim më gjente me të njëjtën shpresë. Ndoshta sot do të kthehesh. Thonë se duhet të harroja, se nuk ja vlen të prisja dike që ishte larguar. Por zemra nuk dëgjon këshilla, jo nuk njeh krenari, nuk njeh distancë, nuk njeh koha, jo njeh vetëm dashurin që ka zgjedhur. Sa herë mora telefonin në dorë për të shkruar një mesazh, por lash përsëri më njan, jo sepse nuk doja, por sepse prisja që një ditë ta bëje ti hapin e parë. Prisja të dëgjoja zërin tënd që më thoshte mungo. Ndoshta edhe ti ke kaluar net pa gjumë, ndoshta edhe ti ke kërkuar fytyrën time me sturmës së njerëzve. Ndoshta ke buzët qeshur jashtë, por ke qarë në heshtje, ashtu si që kam bërë unë. Ka dashuri që mbarojnë shpejt, sepse nuk janë ndërtuar mbi zemrën. Por ka edhe dashuri që sfidojnë kohën, heshtjen dhe largësin. Ato nuk dorëzohen let, ato presin, ato bezojnë, ato jetojnë. E jona ishte pikërisht kështu, edhe pse larg, edhe pse të ndarë. Diçka në mbante ende të lidhur, një premtimi po thënë, një mall që nuk u shua kur, një njej që refuzonte të vdiste. Nëse një ditë fati do të na vendos përsëri përballë, nuk do të pyes pse ike, nuk do të fajsoj për kohën që humbëm. Do të shikoj në sy dhe do të kuptoj nëse zemra jote re ende si dikur. Sepse dashuria e vërtet nuk matet me ditët që kalojnë, por me mënyrën se si mbetet gjallë edhe kur gjithçka duket e humbur. Dhe unë ende besoj tek ne, ende besoj se disa histori nuk shkruan për të përfunduar në mes. Prandaj edhe sot, në gjithë kësaj heshtjeje, mbaj të njëjtën bindje në zemër. Ajo që ndjem nuk ishte një kapitull në mbyllur, ishte një histori që priste vazhdimin e saj. Sepse mes nesh nuk ishte mbaruar.